Jam e martuar, thot, me 2 fëmijë, për 1 vit i kam zbuluar se burri del në për takime dhe shkruan me një grua tjetër të divorcuar. E kam ballavaquar dhe më ka thënë, flas dhe e takoj se dua ta afroj me Zotin. Të keqen. A shpirti im, sa i mirë që era vi. Aman, mama, ku të gjejmë këto, mashallah. Sa i mirë që ka. Mashallah, mashallah. Madje e kam marrë dhe në xhami disa herë. Pra e vetëm që po e fton te Allahu për ke feja, ke besimi, po edhe e kam marrë në xhami disa herë. Jo vetëm kaq, po së fund me shikoj që flet dhe filtron dhe me vajzat e tjera. Ky që ka thirrës më. Ky çaka duke ftuar Islam, Allah, ky mashallah, sa i devotshëm. Nuk kalon kohë, thot, me familje, nuk tregon as pak për kushtim, kam dhe prova të faktin mjaftueshme dhe të gjitha kushtet e mundësit për të divorcuar. Pyetja ime, a kam haram nëse vazhdoj këtë martesë, apo e mbaj vetëm për hatër të Zotit dhe për hatër të fëmijëve? Kjo martesë lejohet të vazhdoj. Po këti burri do t'i çesh këtë videon time dhe t'i thush, ka thonë hoxha, bëj çfarë të dush, po mos përdor fen e Allahut për paudhësitë dhe shturjen tate. Mos u bëj xahil. Ftoken në Allah, ftoken në Islam, i biken xhamiti. Kush jeti më zotni? Shpëtimtari i njerëzve nga zjarri i xhenemit. Dhe Allah maj ligjërata, maj mësime, të filtru me ferma se po i ftojnë në Islam, po i bin xhami. Ku ka ligj që ta lejon një gjë të tillë, të falë Zotit, Allahu të zot. Devotshëm ky, i bika në xhami ky. Ose thuaj Allah, po kërkoj për grua, Allah. Bohu danosh, bohu burr, thoya di si është puna, po kërkoj për gru. Edhe po jetë përdorsh, se po i ftoj, po i sjell dhe në xhami biles.